Në fillim të ndjekim me vëmendje rrëfimin e tendjes paramithie. Pjestarët e komunitetit Qam që jetojnë dhe punojnë në Shqipëri, ende kujtojnë fushatën e egër të dhunës dhe masakrave të viteve 1924-1925 kundër popullsisë Qame, ku si pasoj humbën jetën mira persona. Popullësia në Qamëri kishte dy grupe fetare, shumica dërmuese ishte muslimane dhe një pakicë vogël ortodokse. Masakrat masive filluan më 27 qershor të vitit 1924 dhe përfunduan në mars të vitit 1925, ku u spastrua etnikisht një popullsi prej 35.000 banorësh. Nga kjo fushat spastrimi, u vran të paktën 2500 persona, të moshuar, fëmijë dhe gra, të gjithë civil, dhe vdiqën rreth 2000 të tjerë nga vështirësitë e mëdha të migrimit. 83-vjeçari Nexhat Mirxhushi është një nga shqiptarët e lindur në paramithi të Qamëris, që ka përjetuar gjenocidin, familje e cilit ishte prej rreth 20 personash, ndërsa pronat në Qamëri i kishin së bashku me gjeçalarët, përfshirë edhe prona nga gjyshja që ka pasur një pasuri të veçantë. Mirxhushi shpjegon se para masakrave ishte internimi, si dhe thekson se mban mend internimi që u bë Qamëve në vitin 1920, para si Italia të pushton të Greqin. A i thot se masakrat filluan në vitin 1924, por se ka pasur edhe në vitin 1923, kur zervistet përveç vrasjeve morën edhe bagëtit. Si kanë volë, zervra pranon vetë që ja, ka bërë masakra. Në që mënyrë i tregon këtë? E tregon kur e thret psalidhës në mbas luftës, e thret zervë në dje. Edhe zervë i thot kryeministit grek të asaj kohë, që ne luftuam dhe të bëm ty kryetar, i thot psalidhësit zervë. Dhe bëm edasin, tha, partinë e djathë greke. Po, i thaj, e kryeministit, keni bërë edasin dhe mirë bëtë që e bëtë, po keni vra dhe njerës, keni djek dhe fshatra. Ai duke theksuar se ka pasur plot masakra në vitin 1923, kujton se në po të njëjtin vit, kam vrarë dhe djalin e gjagjajt të ti, Hakim Mirxhushin, 25 vjeç. Si shtot 83 vjeçari, masakrat më të mëdha u bën në paramithi dhe filart, por se masakra kishte edhe në fshatrat të tjerë të Qamëris. Kur edhe filloi gjenocidi masiv ndaj Qamëve në vitin 1924, një ndër shqiptarët e shumë që i përjetuan ato momente, ishte edhe Mirxhushi, i cili e thekson se të gjithë burrat u vran dhe mbetën vetëm fëmijët. Në atë kohë, Mirxhushi ishte vetëm 9 vjeç dhe kur shqiptarët e Qamëris filluan të ikin, a i bashkë me nënën dhe gjyshen e ti dështuan të iknin dhe mbetën në shtëpi. Pra e vërteta duhet thënë hapur, edhe natyrisht kjo duhet argumentuar. Në këtë prizëm, unë kështu kam punuar, qoftë në punimet e mia, edhe në qoftë se jeta më zgjatet, apo jo, kam ndërmend të bëj një voluminoz, një libër voluminoz për këto gjëra. Pra duke zbërthyer vetë greket, vetë ata që të cilët neve na sollën në këtë gjendje. Ai më tej po ashtu kujton vdekjen nga ushqimi i keq i 30 fëmijëve të vegjël, të moshës 1 deri 2 vjeçare në shtëpinë ku qëndronin. Rast për cilin thekson se për sheqer është përdorur xhami i thyë. Është politika ajo që na solli në këtë gjendje, shprehet Mirxhushi, duke shpjeguar dashurinë dhe vendlindjes së tij.